Diskutimi këtu në studio, Kosova vazhdonë të jetë të themi kështu në masat e bashkimit evropian, të cilat duket se eventualisht do të përfshihen në një raport të shefit të diplomacisë evropiane Josep Borrell, i cili pritet që gjatë javës së ardhshme të dorëzojë edhe raportin lidhur me mundësinë e heqjes së masave ndaj Kosovës. Ky raport duhet i dorëzohet shteteve anëtare, të cilët pasi të shqyrtojnë nëse janë pjekur kushtet për heqjen e këtyre masave, të cilët Bashkimi Evropian i ka vendosur për Kosovën vitin e kaluar, do të mirët një vendim. Akoma mbetet e paqartë nëse Borrell do të rekomandoj qartazi heqjen e masave që do të ndikojnë në marrjen e vendimit në këtë drejtim, raporton transmetuesi publik. Burime diplomatike qartësojnë se gjithçka do të varet nga terminologjia dhe qasja të cilin do të ketë shefi diplomacisë europiane në këtë raport, nëse ai do t'i referohet vetëm kërkesës së Bashkimit Evropian, apo do të parashkruan edhe të tjera zhvillime që undër lidhen me themi kështu ngjarjet në Kosovë. Është përmendur se aty mund të përfshihen edhe operacionet për mbylljen e institucioneve financiare serbe në veri. Dhe si që paralajmërova në fillim, se për këtyre